Ndëgjoj mirë, vllau jam i dashur. Islami ka porosit thojt kur ti prajsh me i voros në tuk. E që tash pra, shiqoj e largimin tim edhe tëndin pre asaj që i ka thonë Islami dhe pre asaj që i bëjmë unë edhe ti. Ka thonë thojt me i voros, se ash ndotja ambienti s'ka prej pjesëve të organizmit njeriut ma të ndotur se thojt. Një. Qëtë në jashtë më njarë. Thojt me i voros. E tash, shiqoni kështu, di vetë bini parasinjive tash më njëherë. Njoni për i pratë thojt me një ven, e për i shti me një letër, edhe për i shti në tokë. Qetri me traktor për shpras bërlok në zokak. Ajde urnoni tash, krasoni këtë di njerëz. Njoni punon si pas sistemit islam, i voros thojt, qetri thot jam musliman me traktor apo me kulis shpras bërlok në zokak. Urnoni pra, ku duhet me qenë e ku jemi? Kjo shka donë? Kjo nuk donë policë, kjo nuk donë komision, kjo nuk donë dënime, kjo donë kështu me thonë. Unë qenë këm aj idioti profesional bashkohor me të cilin pëmbyllë shekullin i zetë. Qështu thuj? Unë thamë për vete, unë qenë këm aj idioti modernizuar me të cilin shekullin i mdhet, shekullin i zetë pëmbyllët. Se islami pas kam su, thëjtë kur t'i ekësh edhe flokët me i voros, a unë për mos me ndohet ambientin, a unë pra qesë me traktor bërlok në udhe, qka qenë këm unë? Kështu thua ti, edhe këtë probleme likfidon për gjithmonë, ambienti jot, gjithmonë ku jeton ti, i rri i pastër edhe i kanë lakmi qërët. A dim na kësi analogji me bo? Jo, na kur ta ndëgjojmë këta, shejtoni. Shejtoni cilë e prezent me neve në gjami. Rasulullah i tha, po e shof në mesin e safave të juve të nejtë. A i tha kështu, unë po e shof tha në mesin e safave, po e shof mes juve. E tha në bashkë në rast, kur ju bril për brilis për prakni të ufalë, tha për e shofa ti. Për ju banë vezvese. A i për thot, ate që e kejnë krajnë e majtë, sa shgjo, s'ke hajrë për i ti, mëse prak. Se mo ketë në kratë gjatë, për këta mës të folim velo. E kejve juve për ju banë dishim në një një qetrin, e pastaj edhe në muderisin e juaj, edhe në mësusin e juve, ju për thoni, që ko hiki? Ju thoni, që? Shabu, kjo umurën vesh mo për këta. Ama pun të i bojmë pësë kur s'jemi morë vesh.